Kiara dhe Luizi sot kanë marrë vëmendjen e audiencës me një fotosesion të jetë të ëmbël. Ata kanë bërë videon e parë për festat e fund vitit. Luizi mbanduar në barkun e Kiarës dhe kjo le për të dyshuar se çifti po presim një gjë të vogël. Ende nuk ka ndonjë deklaratë nga të dy ata, por këta detaje të vogla na tregojnë deri në këtë mendim. Madje edhe barku i Kiarës duket që është atzan.